U, Valbon qa po kna lodhë bre, ku shumë kena e. Shishe! Shu se jena knaq. Na nuk shi pas ka flejt. Ku, ku lul? Qa bo mëre? Mos u dek se buzën gaze paska. Kush me i me dek? Na nuk shi më në. Po i se kema të na thokna me dekja. Po këto në kryq me qitë sen se gjinë. Jo, më Jo, po sha zotën e shkelin fapat e bojnë llam. Po jo, më i më Qysh treme, me po ndodh, qysh qëfar. me ndodh kryq? Ku, ku po kush Të dhe qarë zgjedhë kështu. ti. Ma zi Uj. taksirot. Ha me bo Uj me bi dek. me bo me dek. Kush e qënë të në këtë balen në Kosovë, 15.000 herë na, na, na e lypin me qu gjenazën në Kosovë. Inshallah më rëzët su dek. Hajt, Pa mo- levriti pe veni. Hajt më trem se që atje që jesëm nana, po që po mori, po që ja moj O, ka i shka qik, buza në gaz, po Në qfar? Gjermani mo je këto qysh e qesim nara. Po, hajt bre se s- Jo, ja, e dziglita. Unë s'guxoj. Pse, Ti s'guxoj? ke këtu me bo mu qu, ke na bën pe dyjave. Hajde pe, unë pe dziglitëm deri sa t'i del shpirti. Ja i shumë. Edhe kush nuk na e le foj, thojna, be bojna, u dek tu kesh. Oj qur! Qa A ki, din më që këtu ka doktor që i zbulojnë për pi qkafit janë dek? tu Sa si kesh. për në Kosovë, si kur ajo që ja ka fut rrymën, ato fshisën e rrymës vjerës vet ja ka nxjerr rrymën. Po jo, motra Jo, jeme. loqka jem se këto e marrin në spital, vinë e marrin në spital e kontrollojnë na shtin burg dyjave. Po s'na shtin Shkon moj burg si për një njeri oj qur. Be bojna na tu kesh u dek ga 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 buzën gaz. Po që që ai një mirë, jo. Na Na nosh. A je qut? Që ai një halakat ma si dy sora, la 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 la. O që një sahat i na orë që tu do të kqyr ti të flejt. U që që mu më dhe këtë që unë rëpjosha, thash që Jo, po bre, më shti A po hapë. qësh? Qu na nosh, qu këfellë. Të qëft një shko edhe ty. Qu qu na nosh se kam një punë për ty, hajde. Një qka, Një punë, kum ble diçka. mori veç vizit, jo morë që morë me vizë pune që e tranu, mare. Kum ble mëre diçka. Kujna i ke, mu më ke bleja? Jo, na nosh ty, e kom ble një pikturë. Në E Kosovë, kom ble po- diçka i qyqe. Po jo ty! S'ka ble ty na nosh. Jo Qa ty, ka po thonë? për veti, se më ka me që të thatë na nosh. E kom ble një pikturë kur em konë në Kosovë, po Florimi s'po, edhe s'po ka vakt, edhe po pritan edhe tana të zezat për na nosh. Ti bash bile si e qa që trullav, se gjithë çka din. Mja ndreq ramin. Zoti qa ka. Gëm na nosh mu, unë e ta spjegoj. Se ti e mësu me fund me mu. Valbona e Shit. ka një pikturë. E ka. E, Ah. po Florimi s'po ka vakt me angjitë ramin kështu. Aha. E kjo pikturën e ka ble në Kosovë, e Ramat ja ka ble në Gjermani. Që që kam bine. Po, e tash, Florimi s'po ka vakt me angjitë ramin, e po tha që ti din gjithë qka. Qu, në req ma pikturën me ngjit që ato në morë. Unë mi janë zitë romin, a? Po de. U qyqe. Po ti që s'dini na nosh? E sa kështu me orë të punojnë këtë, sa më pagun orën atë qysha. Që, që, që tash po të paguj. A pak Ku të po ka pagu flen ti? biletat, a pak ki me hongre me pije. Edhe plus plus edhe orën me ta pagu. Lebe na nosh, shuj pash zotën. Mori ai Po një gore pa bëj mekia. qa po nxehesh. Po shala po më bën nervoz. Biletën ta paguva. Me naj, the, kena me naj 10 dit. Po, bona nosh. Edhe the nashta rrim 10 Qa dit. po ma përmen, mori unë ai gore bona qa po Jo prekësh. vëlla, më bash prekna. Jo na nosh prekna unë, qysh jo. Ku e ki atë ngrëndërja si romi ej? Qëta shta ta bëj hazër unë e ty. Ha? Hazër ta bëj, veç Hash, kime. hash Ama se ka ka hazër qa ko me punu në të hazër ka ka. Po kimi ndreq ramin bre na nosh. Ku? Ku? Ku ja shko s'ko bre te këta këta s'lon rahat bukën ta nxjerrin. Këta janë hajna me shkollë në nësh. Po ti ja se ke ditë na nosha. Se ke ditë që Gjermania hajnë me Qysh shkolla. të këna pos një djallë të mizë, një farë feritin, sa shkërëm, na shtike me punu diçka, dhe ke s'ka duhet me nxjerr bukën. E, A normal. na shkojshim me nejt, për qef. Hajt bre na nosh, që ty be nuk Ja na boftë shtike nome. me zvësh kallamës, ja, diçka me bojt. Qu, qu se de që tash e kështë ndreq, hajde. E, hajt ju vëlla, u, po vëlla më ka shpina. Kryne jo që atë farë pikture, unë ja po shtrana që të pak ja, do të isha po shkoj që Shto atje na na nimon ti, ha? Qa ka me ndihmune, ku marrë vesh unë e piktura, na nush më ja fut këtë po E shfamje. unë specialist për piktura. Po e, më se ti je specialiste e për kryne, po hajt që atë ndihmoj pak Valbonës se sa. O, qyqja. O, o, pashën i zot. U, qa ko ka mirë mushtra, ko ke knaqe na nush të flajt. Që është triki në na nosh. A peshe? Le, baj sa Veç na i la punë neve dhe që ushtren për veti. Me pas ditë kisha Kur te marrë kryni pikturën më kallzone. Pa me pas Po ditë. pak lajmëroj, na vjen e bën hapjen se lem ne april shiritin te, a? Po, zoja. Hecni moj. Shekti. Qa i ke dhezë me këta qira, as pa shea? Po bre nanosh, po shoh, po janë qira me aromë. Me qa? Qira me aromë, nanosh. Mi ardh era mirë. Jo, ti vën tegëll ka kanë. Po s'janë më në tegëll se këto janë ekstra. Ekstra janë. Qysh ma ekstra? Afroa nga të dhe me rërë, të kallzoj. Që ka dalë se pi, pi kallë hundë. A jo, më pas kam mshel hunë sens për një. Po e lojnë, kam mshel edhe të hunë. Sa jetë të bo tash më re? Po, nanosh atë thash me ma ndreq pikturën. Ku e ki maj pikturën? Qe ku e pruna? Prit ta pastroj tavolinën, ta lëshoj vendin, edhe të nej mundesh me, me ndreq pikturën, nanosh. Mos o po bre që ka që të se si nanosh. Ta lëshoj vendin, ta zgjidhi qenin. Boll e meçme. Ku që atë thash, atë thash që je e meçme. Jo, edhe me repovot din te. Me meçme veç lëve. Qyre, nanosh. Për qef tonin e kom ble këtë pikturë. A pse? Qysh për qef temin e me bojt te a? Po de. Me kom për qef temin ma kishe dhonë mu, me vjedhë jo, banesë te lulja. Për qef tonin, te, te lulja boll të mira i ki. Vëllojnë ta mon atë banesë lulja ku ti ta bën. Kur të vish te na oj nanosh. E qa me i bon e kësaj në tash? Që tash me janë gjitë ramin, që tash t'i bi pjesë edhe ti që vlen mazice skrope. E bire ramin më re? Ku zot. Zi pasha zotën që e lulja zi që shkalen me ty. Shkelqyshëm me dy katërshe kalon. Po zoja, shkelqyshëm. Ja nymrin të asajna. Qyre nanosh. Ja, mu, të, jë. U qyqe. Tim, tim shtina me, me gabu. Ja, valla, unë s'shtina e qyre nanosh. Krejt hazër i kum bo. Tash të veç kimi kap. Se unë s'po di mi kapë, nanosh. Që e kapa, ndërë e kam. Nanosh. Ka dole edhe shpejt, ka pa mi kap. Qyre, që kjo është mja qitë ramin, do me thonë, që kjo qitu, qështu, edhe që kjo du të mu kap me qita, nanosh, që kjo është ram, nanosh. Si pe ti? Po s'po di, moj zoti të rujt. Ku i ki? A Edhe ai djalit s'po din, s'po ka vakt, ledha. A ki fërfërigne? Qa fërfërigne, moj? Qysh moj qa fërfërigne, e gjilpona me kry? Poj nanosh sa dush kam. Po ti vetëm ki mësu me kepe, me maru me grepe, me krapza, ato natë mi ki mësu për nanosh. Që ditë është ka hup gjuha këtë? Veç ato s'ma pas ke mësu. Fërfërigne është se e gjilpona me kry. Prit se krejt qëtu i kam. O, zët po e mirë. Ja që to falma. Nuk maranon kjo kufirin. Nanosh qysh me ta fale ku mi lono në sandet e mija? Qa ka ka mirë me shku me ble harc. Qyre ku janë? Që knej që zvët, ku është mëri është? Qëtu, a Filip qëtu? Sa që tu i po të a? Po atë thash bre nanosh qëtu kom pulla, pej me kip, gjylpona. Jo, la gjoja në vend se që kjo po më pilqen, o, zët, po e moj se s'ta pruna me pelqy, po me ma ndreq pikturën, gotu ma shpejt se vinë gratë nanosh i kna thirrë për kafe. Ka dole, moj mos vlë. Po s'ka ka dole që tre sahati u bo nanosh. Që mi Ka dalë se po theresh, Allah ile. Ata noli sahatin, tash u bo tre sahati. Po gotu pak, bile. Një mëm që nej, që pak për pjetë. Të qoftë në ishë këtu jara me. Kush të qoftë? Hajt, hajt, ma shpejt. Se, po e kush. Ta nxirrin këtë pushim për hunsh. Hajde të nxirr piktura këtë. Pa hajt se ty be nomi s'bote, nanosh me ndreq një ram. A bot nomi a? O, thirra s'di çka të kuft. Vëlla të thash. Hajt që qëta shta në gjithë një flaster, hajt. Gotu pak. Gjithja veti ngëj. Flasterin Vëlla unë s'po foli shumë, ti po fol. Kur s'të nala e guj, heq. Hmm. Qysh s'dite një herë me na, me, me na ofru nga të veti, po veç të shoh. Shuj bre, mos më dekoncentra. Hajde mos i lyp me ngjyra aty. Nuk pe lypi me me ngjyra pa çaj shkon pa krye më ngol. Ah. Ku në una ja. Ti që e lulja qysh mundet me bo me ta. Boll jem gëzu që e ardhe që ymrin me hangër hala pa mrri mirë. Ti s'po vetë qysh po mujën e me lulën, po qysh po mundet lulja me mu. Vëllajnë bash qysh po mundet lulja me ty. Qashtu qysh po mundet ajo me mu, qashtu po muj edhe në me ta. Nanosh, në s'ja qitëm për te i mu dok ato. S'ja qita, Marian, pej ku peshe, bajte. Dy, tri. Hajde ma kënej. Unë s'pa ja S'ka s'ka karrik, s'ka Ja ka, valla na si kena me rrota s'ka na ka me rrot, mëre. Jo si kena me rrot na. Hajde që që unë e pëta moj. A përshe? Sa mirë e ka prej? Kur ta ka prej, ka vy edhe me ta kap, Allah E valla se ka pa i. Bash Tash unë pe e ka. këtu. Ma ka prej. A përshe sa bukur na nosh? Ja ma bukur veç lëdhesh. Valla po. Krejt men jam, veç kush ma ka i nati. E i dula më përon këne, na përmas po s'doket. Kuku. Hajtë më se s'doket përmas. Ha. Qështë? Gotu pak na nosh, gotu si shtash vin gratë. Sa më për gutën e s'jam. Valla po. Si le qështë? Se të lashën bone aty. Hajde ti Hajde për na nosh se të kthillet truni pak. Po se, po se jam trollovën e. Valla ka një herë bëlle trullav ti, veç edhe ti krejt men je. Qe? A pse? Unë ndreqë në A di pse dune ty kështu He, si re që të kam. pse? Veç që je mes me budallic. Hej, kuku. He, veç që je mesh me i budallic. Pra de, Vëllai, që veç është te, të veç, veç te na shqiptar të nin qëto sene. Mm. A po mundesh? Mos me mujt nol na pushoj. Mos më penga. Nal ta lëshoj vendin, Anush. Jel që lëshoma qenin. Venin, bre, Anush, se s'kena qena. Mos e ngoc mare. Po, po ta ndryshi, moj se t'ka dalë pi Terezie. Që atje se pas ke kap mirë, Anush. Ku mare? Që ato tjetrën që atje se pas ke kap mirë. Ka dole më Ku se ka veç, dredhav, Nanush. kjo veç fillimi. Qa po më këshyrë maj si hot pa moje që të Pa e kena kapin, Anush. Këna kopa, që kopet se pa lëviz se i qin here. Kësëre, Valla, a mirë që është. të lumshin durt, Nanush. Ma shumë s'kam qatë bëj, kur bje florimi dhe ta kop me lepaka me qatë kop. Hiq më stani, Nanush. Të lumshin durt, U se- qyqet se so herë pa du me të vetë, kur pesha që qikë, po më kujtohet qa bonë me atë qikën që këshërshem për djallë. U, Nanush. Shuj se na ke pështu. A ju kom pshtu, a, e të, a më them mu këshyrë interesovën, në gjë krejt atje, veç aty, këshyrshe vetë erdhe atje, qa lype që erdhe? Nanush, brem, si ja koj nonën se du me pa vet. Kanë me po maj? Nuse, Nanush. Po ta këshëm që maj më foto, pse Po a s'është zera? njëjtë si në foto si me pa kështoj, Nanush. Po vëlloj krejt qa kish thonë Ajmonja e shkon e vërtet. Po fare flliqt ishin kon. Stora na imonja, mëri që A është të di imonja? moj qa ka bo të na thirrë telefon. Kush ju ka thirrë, mëri? Qa jo moj me gjithë nëndë vet? Qa da ishin ej? Kur pe bëni fejesën, kur anej, kur kënej, dukatin du të mja ble qikës, Po. du të me na qu pare, se du të mja kep fistonat. O, Halo, zot. po feju e të qitë kushte. Halo, po feju të qitë kushte. A ja këput në congë. Po Hiq. vëllojnë në cung, jo, po sa ki që cung e tënat. Ja, nanush, fare, flliqishin kon ata zëtruna. Unë të ka gjova që s'ka gjo për i sojna braja veç në për Po kafi i- që arrim. Po i nanush, po që ashtu është, po ti pa e po vet, si më është me thonë kur gjojnë, Po kur nanush. dajsh me po vetë, mos e më angazho mu. Pa hajt se edhe ti si e kon hiq ma e mirë, se edhe ti ke nga, si na kanë lyp neve, ti ke nga me pa kusha. Si mu, si lulën, si atë tjetrën. Po e që po me nën të jam, ka ro keq. Po, as, a po, të kësi s'ka ra keq se na ke po vetëj, nanush. Na ke po me sy jo. tu. Jo, vëllai, po më vjen keq me të thonë veç mi ju kam po që shtë që shpjo shet që tash isha kujtue, a më javë qumë se ta ja. O të ligat mi mashtijora, be, Hmm. se bash po më shtin me thonë, pse ty qatë ra keq? Haj, qatë ra keq ty që na more neve në reja. Pse u knaqe? Po vëlla bash u knaqe që ta angazhoj, ta angazhoj trunin. Kush Dëpin ta më ju reja me Gjermani. pushu, jo ma më angazhu, kush ta më Se vëlla pak po angazhon? pushon ti atje në Kosovë. Se qa po bën ti në Kosovë, hajt veç Jo ka dhe lulja, vëllai, po pështe gjithë shka me bo. Mirë, po, oj nanosh, qysh me rati si pula në klloq hajt? Qysh me rati si pula në klloq? Qëre, a di kur të kum thonë, nanosh, Ndroj pak të kule, ndro pak stilin be nanosh. Qa po më përzini, ma i ndrëp të ema në rënë, as në rënë, në rënë për vete. Si ti neve, u veshëm shkurt, ku, ku ka kanë dalë dipit krejt. Si ka njënë nanosh, tash, shte që i... Pa të vete, nalë po shave shpak dërja që ja, që shumë lemë një fjallë me qitë, një fund. Ko, ka mos u Atë ka ndodhë me përbi guhen në herë e shkri. Jo, kur, s'më ndodhë. Budall s'u kona ja gruja që ka unë janë dy lloj t'grave. Lloji i parë flet shumë, lloji i dytë s'di më nalë të folë, ti e dyta. A po e dyta jam, e di unë që e dyta. Nalë më në herë ti edhe pa më veta dhe s'pa ble vetë kallzue. Po atë kallzova dej që tash edhe ti që ashtu je konë. Ke pas qejf me pa qysh bëjmë hizmet, ke pas qejf me pa qysh gatujmë. Ti, a, a, veç a e mon men kur je ardhë me më pa mu, hajt. Qysh se moj men, moj, pa, e Qa ke lyp me qitë? E, s'me që trunin, ma. Qysh mare, kur guhan gojë si robe, le, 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 që marrë të. Shuj se i tranu Gjerman. Atë kujtohet atë nusen që kena lyp, që erdha me pa vetëne, që s'kum kallzu ty hiq, po, e je marrë dhe akcion. Mhm. E, ty më s'jet hatri hiq, se edhe kjo hiq s'u konë ma e mirë. Qa veshe the këti me vetë? Qysh more qa veshe me vetë? Së marrë me vetë për i në të vetë? Oj, oj, qy, që Qikja, qikja? Hi që këtë durë, po, ta o durën dim brëllë, nga që pa ta. Ti, kur je ardhë me më pa mu, ki lyp edhe laknur me qitë bëne. Po, po, e Me di qysh po gatu, se po t'je djali pa hangër. Ku, kur të kapi që tra me t'ja për krye, po unë nuk e kum angazhu tjetër kënë tani me orë dhe vetë me këqyrë. Unë e kum shku vetë pi vokti, jo marrë, vetë i kum po, vetë i kum zgjidh, Vetë i kum marrë, vetë e kum marrë vetën në qafë. Ka dalë në nështë pe përgi, pe përbi guën. Qa ke bo? Po, më se përbi, kjo unë hiç s'e përbi. Këtë qa ke bo, e ke marrë vetën në qafë? Pa. Po, veç na ti kena marrë djelët e tu se kush s'i kish marrë. Ne, me jo ishin me djelët e mi pa martu ishin me. Ne, me. Bash ishin me pa martu. Kush s'i kish marrë? Ja, ka femna sot, ja s'ka pos kur. Po sot, po, po në atë kohë s'ka pos në në. Që krizë u konë për femna. Po normal. Së gjenë she. Po vëlloj dej të gardhi s'kanë guxu me dalë. Plus, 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 djalit tonë t'ja kum bërë letrat. E kum marrë në Gjermani, se unë jem rritë këto, zë ju. Edhe kur jena ardhë në pushim, mm, se veç aj se dy dakika të letra si të m'i kishe përmen për ftyre t'i kisha dhonë. Në me. Letra. E sot ku i pjashe hajrin, hajt. Fort të ta po, e ke marrë qafë, djolin në marrë. Qysh që ti këto të nejta i të punu atje, gërbaj dhe. E për çka nejta unë, e këtu se erdhe te? A me të lonë vetëm, a? Kërkush nuk tha rri, ke mujtë me shku. Po ti qysh... Na të shikur kone reja, qa? Po ti shkon që ka që e mirë, bile. Veç me e mirë, jëmë konë se që kjo më po, startë po, më zi. Po, e gjalla, qërë janë po, kësajna, ftyrën petëll e pas. Po se ti man men mu që shumë konën e re. Jo i kum pa fotografit, në nësh. Fotografit pa filtera në konë, e tash i rimë shumë me filtera. Qërë, kanë dalë filtera. Allah i lëshuni, në nësh erdhëm, këtë mu knaqë, erdhëm mu... Mos lërë më i më knaqë, kja që kum ngarkaj të mja maru, në romin 8 me 2 këto. Ani dhe në nësh, se s'u bo nomi, që sa bukur. Edhe me 100.000 fjalë, fort bukur, vallai më mirë, me këta bukën thatë, mos kanë me hongër, kanë me ngjy herë që të, herë që ka, herë që të kutë munën. Shuj për në nështë e pesë herë e kum blerë. E qysh është të me lonë tavolina? Po jo në nështë që ta sheheko. Ja ballë mirë se ja bën në romin mos me na rrëzu. Ku ku qyqe mu dek mu dek gran në flis. Pjotat mos me na rrëzu e çer. Mrena romit. Shqit flita një s'na qet kur gjo me hongër, mos u trano. Mos më shërve edhe atë flinë fyt të nxan petlën, fyt të nxan me fjalë. Po le moj ti petlën fyt me fjalë, po hajt le ndrejt që romin sens gjithë se shtu të nejt ki. E, që sa mirë ja ke ndreq. Edhe kur vjen tash Kush tha që ku ndreq keq? Qa ku ndreq keq unë e di sot që me ndreq romin keq, veç kam thënë. Unë e veç punë të mira po nej. A, te, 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 je. Trus, ulu qatje se po shkoj për një moj qatje me qitë fli. Hajt, hajt se edhe ti... Tranu, Gjerman, ti tranu. Edhe ti qasi je. Përshëndetje për të gjithë të nderuar. Sa për informim, nashta edhe keni kuptu e kena ndrru sistemin e videove, do të ketë video të ndryshme, filma të ndryshëm tash e tutje, seriala, video ma të shkurta, video ma të gata, 3-4 video tub një vend, do të ketë gjithçka, vetëm për ju, domethonë se na për ju mundohemi me ju disponu, shpresojna që kena me ju pëlqy qysh ju kena pëlqy gjithë edhe na keni përkrah, E, sa për informim edhe se shumë po m'vetni edhe në rrjetet tjera sociale për mekanikun, mekaniku fillon mu xhiru e javën tjetër, tani në tjetrën jo, mas asaj në transmitimi e epizodit por sezonit 4, të interesum për sponsor mundën mu lajmëru e del edhe numri aty, edhe shfrytëzoj rastin me i falenderu të gjithë që na kanë përkrahë dhe që po na përkrahin, nëse rastësisht rastësisht e kam shprehi me thonë ju pëlqen ky programi jonë, në vazhdim, të ju më mbetet veç me bo subscribe. Ole, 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 o, Ole, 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 ole. Po qa ki mëre çka u bo? E dha gol Juventusi shuj se mirë. Qysh Juventusi e dha gol? Po te të zhegrova dha gol, ku po të furtë e ka dhona? E do në gjegrove, po normal që e ja, për që për paguj, për që e kanë pagu 15 milion evra, sa, sa e kanë pagu? Po po veç fitoi Juventusi. Mos vërtet, mëre se të gjiru, kesh mëre të në fund ma prishe, s'peshe kamerën, a? Fal po luj se po urse në dhëmë kesh të e këshirë lojën tipe. A më shumë të furtë e ka dhona. Po, e që më mëre se unë e kesh të e bo reklamën? Lojnë së të posh. Për fund, bëne subscribe edhe një herë aty, se që ta prish në fund. Bëne subscribe se për na vinë edhe pak mi bu Pa, dhe 100. se sa djali mirë është, tash kur e di që është të Mm. xhiru kamera. E je Juventusi gol. Qa dreshi ke të bo që vërtet që atje? Fitoi Juventusi, e mujti. E ti sa fitove? Troshtë e sulës. Ani, ja pa fshojrin. Kalofshi mirë publikën nderum. Mos harroni me bu subscribe. Po.